Pavarësisht të gjithë shakave dhe energjin që duam me patjetër që të transmetojmë çdo mëngjes që nisim së bashku këtu në Boeing 104.6, të gjithë Premium Channel, por edhe vetë Boeing 104.6 ka në fokus një qëllim të vetëm, të promovojmë turizmin dhe komunikimin e kulturave me njëra tjetrën. Ndaj dhe çdo ditë tu zgjedhim nga një destinacion. Turizmi ka qenë sigurisht në pikat e saj më të vështira, sepse sidomos në një moment kur diskutohet jeta, sigurisht që disa gjëra edhe do të shkurtohen. Kjo si rrjedhoi solli dhe pastaj ngushtimin e shumë strukturave të shtresëzuara dhe të mirë ndërtuara të industrive të mëdha të gjithë globit për sa i përket turizmit. Dhe nga ana tjetër do të ndalesha tek një event që është shumë i rëndësishëm, i cili për hir të së vërtetës në dy vitet e shkuara, njërin vit nuk u zhvillua fare dhe vitin tjetër u bë vetëm online. Ai është pikërisht Travel and Tourism Expo në London, që është ekspozita në Londër që është praktikisht ekspozita më rëndësishme e turizmit për të punë. Dhe miq tan të Vast Tour kanë qenë prezent në këtë normalisht. Në këtë event normalisht. Më falni. Ne kemi pasur emocionon. Kemi pasur një përfaqësues tonin aty, një mik të vjetër të Boeingut dhe një mik të vjetër të Premit, zotin Lami Sunaku, që kemi lidhje direkte me Londrën. Zoti Lami, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjes nga Londra. Përshëndetje. Ç'bëhet atë nga Londra, po shohim diell më në fund në horizont. Koha është për mrekulli, si asnjëherë më parë me diell. Edhe është pak ftoht, po që i ka hije sepse është vjeshta. Po është koha shumë e mirë, unexpected. Zakonisht ju gjejmë në Austri mes instrumentave dhe muzikës klasike, kësaj radhe ju gjejmë mes stendave të turizmit global. Pjesëmarrja juaj dhe pjesëmarrja e Vast Group në World Travel Market, si ka qenë kjo eksperiencë për ju, zoti Lemi? Është gjithmonë pjesëmarrja në World Travel Market është një eksperiencë veçantë, duke marrë parasysh që World Travel Market është një nga panajiret më të rëndësishme në botë, jo më të mëdhaja, po është më të rëndësishme, ku si çdo vit marrim pjesë shumë decision maker, të cilët ne kemi mundësi të takojmë ball për ball dhe t'u shpalosim programet tona që i kemi përgatitur për Shqipërinë, për Ballkanin, për Central Europe dhe për gjithandaj ku ne jemi prezent si vas grupe zyre tonë. Fantastike. Nisur nga situata pandemike në për të gjithë globin, ma mërmëndja që edhe mënyra e të bërit turizëm ka ndryshuar disi. Si ishte pjesëmarrja e shteteve të tjera? E vërtit ka ndryshuar shumë, me gjithë duke marë partijës të kishtë edhe një në panajiret e para të këti loj, këti formate që është organizuar pas pandemis. Pjesëmarrja e shteteve ka qenë çuditërisht shumë e mirë, me përjashtim disa shteteve nga Evropa që s'kanë marrë pjesë edhe disa nga Azia. Po përndim që pjesëmarrja ka qenë në kushte, do më dikun 20% e kushteve normale. Po që pjesëmarrësit që kanë qenë në panajër, kanë qenë njërës shumë të rëndësishëm, prandaj edhe kjo ka bërë që kjo panajër ka qenë shumë rëndësishëm edhe për Vast Groupin, duke marrë për aty që ne kemi përgatitur oferta shumë të mira për klientët që do të vinë ta vizitojnë Shqipërinë, në tekst të veçantë, por edhe Ballkanin dhe Central Europe ku ne jemi në zyrë tonë. Pavarësisht vërzësive, pjesëmarrje para paska pa. Po ndaj të pyesja për tani sa është kuptuar, cilat janë vendet më trend, më të preferuara për 2022-shin? Duke marrë parasysh stendat, rregullimin e stendave që kemi parë, ka qenë në tekst të veçantë të dallohet stenda e Maldives, që përkundër të gjitha shtetit i kanë pasur stendat pak më të vogla se viteve të tjera. Kurse stenda e Maldive ka qenë çuditërisht më e madhe se viteve të tjera. Kjo tregon, është i tregu që ata kanë pasë zhvillim të mirë turizmit gjatë këtyre dy viteve të pandemisë, edhe pjesëmarrja në atë stend ishte bukur e mirë. Për fat keq, vendet tona të Ballkanit përveç Montenegros nuk ishte asnjë pjesëmarrës. Edhe Shqipëria si ishte, nuk ishte mirë, po ne kemi qenë me Vast Group, me stendin tonë, edhe kemi po përpasimin më të mirë të mund shumë si vas grup të gjithë regionit. Ja kështu ka lezet. Kur si ja bëjnë, zmetin ata që duhet ja bëjnë ata që duan të punojnë. Absolutisht. Praktikisht. Edhe ata që din të punojnë. Se dhe kjo është shumë e rëndësishme. Folët për stendën e Maldiveve, ajo ka qenë vetë një stend që ju ka bërë për shtypje? A ka gjëra që mund të mësojmë nga stendat dhe tjera? Sepse ka vende të cilat sigurisht që ndoshta janë edhe shumë më të vjetra, më të konsoliduara se ne në fushën e turizmit. Natyrisht, për shembull, stenda turqisht ishte një stend shumë i bukur, shumë me standarde të larta, megjithëse ishte shumë e vogël se herave të tjera. Dikon për 40% më e vogël, por ishte shumë i bukur, domethënë ishte rregulluar tamam me standarde shumë të larta. Për shtypjen që na kanë bërë kanë qenë edhe
stenda e Arabisë Saudite edhe e Emirateve, do von Katarit, Dubajit, tyre kanë qenë stenda jashtëzakonisht të shtrenjta, që natyrisht vetëm ata mund ta financojnë këtë. Normalisht. Megjithëse ky panajri është edhe shumë i shtrenjtë, është shumë i shtrenjtë, kërkon investim shumë të madh në stend. Mm-hmm. Prandaj natyrisht edhe shtetet tjera kanë hezituar. Shtetet si Austria për shkakun nuk merr pjesë 7 vite me radhë. Pastaj nuk ishte edhe Gjermania të prezent, Zvicra ishte me stend shumë mirë, Slovenia ishte me stend të prezent. Dhe më pjesë marë ka qenë e knaqshme, të ime ashtu, e knaqshme ka qenë. Kjo është e rëndësishme. Ka pasur është të mësoj një. Absolutisht. A janë arritur pritshmërit që Vaz Group kishte në lidhje me këtë pjesëmarrje? Po, pritshmërit janë arritur, të them, gati 100%. Ne edhe sot e kemi deri në mbrëmje, dhe pastaj do ikim nga Londra, kështu që kemi edhe disa takime shumë të rëndësishme sot, gjatë para ditës edhe pas ditës. Që unë mendoj që pritshmërit tona si Vas Group, si DMC Global, DMC që jemi, janë arritur 100%. Wow. Fantastike, dhe kjo wow. Në gëzon, absolutisht. Mm-hmm. Mm-hmm. Me që kemi këtu, zotë Ilami, nga Londra, ç'bëhet, si është situata, njerëzit me pandemin si po përshtaten, a erdhën publiku i thjesht për të ndjekur panajirin, dhe pasaj edhe do doja dia fort edhe për atmosferën që mbi zotron në për qytet, a ndjehet pandemia, a duan njerëzit që ta heqin në fund qafe këtë situatë kaq të nder? Betasisht, para se të vinë në Londër, është një procedurë që duhet ta plotësosh një formular, duhet ta bësh një pre-booking test, që ditën e dytë këtu ta duhet ta bësh një test, edhe pse nëse je vaksinuar, s'ka problem. Edhe mendova se kur vim në Londër këtu, futemi në kufi, do të bëjmë kontrola masive, futa në electronic gate, pas në portën dhe kaliova njëri gjasë me kontroloj, testin ma ka ndërguar në Rome, kom bo testin ka qenë negativ. Në qytet, në underground, askun nuk është maska obligative, njerëzit jenë pa maska, i vënë vetëm ata si duen, gjithë gjithë është e hapur, they don't care për asë. Pra jeta po vazhdojnë normalisht? Për jeta vazhdojnë normalisht, nuk ka asë një pëngesë, me gjithë se numrat tuan që rritë në dikon rrët 20.000 vetë në ditë infektohen, po si do si tjetë ta nuk e kam blokuar, isha gjatë vikendit, nëse pse kam ardhë, Anthem dhe kam përpasu kompanin edhe në European Tour Operator Association, që është një ndërru workshopet më të mba në botë. Unë kam qenë të pramte në kaluar aty, pas të qëtu në ditë në kaluar këtu, edhe isha në center në Regent Street, në Piccadilly, të ndrejtë nuk pash asgjë më pak se herave të tjera, për ndoshta vetëm më shumë. Wow. Pra më në fund edhe bota duket sikur më mirë. Po jep ca drita shpresë se përderisa janë vende të tilla globale alfa, të cilat na shërbejnë si shembull për të kuptuar që vashavasha tani do ndryshojnë. Po nga ana tjetër ç'bëhet me Austrinë, ç'bëhet me muzikën. Me muzikën. Austria, ne kemi filluar me koncertet tona, ju dinë që unë organizoj ti koncertet muzikës klasike çdo ditë. Kemi filluar nga një korrikull këtë vitet, natyrisht që kapacitetet shumë i vogël siç ka qenë përpara. Ne në kushtet normale i bëjmë nga dy koncerte brenda ditës. Kurse tani bëjmë vetëm një koncert dhe ajo asnjëherë nuk është i sold out, është me dikon 200 veta, 250 veta, po është pozitive për arsye se po lëviz dhe po mbahen koncertet. Natyrisht janë restrictions që duhet ta mbajnë masken, duhet jenë të vaksinuar, duhet ta kenë PCR test, po ato i bëjnë pa problem, edhe pre-booking për vitin 2022 duket shumë mirë. Jo vetëm në koncertet, po edhe në DMC që kemi të vjen. Dhe jemi me shpresë shumë të madhe që edhe nga takimet që kemi pas tani, tur operatorë të mëdhenj kanë bukime mirë për vitin 2022, dhe me shpresë që nuk dhe të ndalet madhe për kalej. Infektimet janë duke u rritur në Austri, po jo me numër asë të madhe, 3.000-4.000 veta në ditë, për 8.5 milion banor nuk është që është edhe... Nuk është shifër alarmante. Pra në listën e prioriteteve, sidomos në kushtet të tilla të vështira jetike, dy nga fushat siç është turizmi dhe arti, e kemi të qartë që ndoshta nuk janë të parat në atë listë, le të themi. Por për fat të mirë shohim rrezë dhe shpresë dhe shohim që sidoqoftë shoqëria ka dëshirë që të shkojë tek ky produkt ose tek ky destinacion, dhe nga ana tjetër edhe industria vet po diti përgjigjet mirë. Zotë Ilami, ishte kënaqësi që ishim bashkë, urojmë shumë suksese dhe jemi në Shqipëri tani.
shpejtit do të jem edhe atje kësme. Gjithë mirë aty në bashkim. Mirë paftë, rrugën e mirë paftë dhe punë mbar juve. Faleminderit shumë. Ju e dini shumë mirë tashmë se për çfarë lloj destinacioni dëshira ëndra që keni për të vizituar diku, VAS Tour Operator dhe VAS Group është vendi ku duhet futeni. Më thonë që shkuani vas.al dhe they will take care of you. Kujdesen për të gjitha, për të gjitha. Diskutoni fare. Let's love nga Sia. Do na shoqërojmë që po flisim për gjëra kaq të bukura. Gjëra të bukura.